Tem e ditës në kampin e socialistëve është kërkesa për arrestim për ish kolegun e tyre Arben Ahmetaj. Deputeta afërt me të pranojnë se kanë komunikuar së fundi me Ahmetajn, madje me syre nuk ngurojnë ta quajnë edhe shoku i mirë, por si përfundim, thonë se kanë vendosur t'i heqin imunitetin për t'ja dorëzuar drejtësisë brenda afateve që cakton ligji. Përse do bëmë mburoj? Kushta që s'po dorëzojmë autorizimin? Është në proces. Është në proces akoma. A keni komunikuar me zotin Ahmetaj kohë të fundit? Jo, jo. Vetëm kur ishte ditën e fundit që ishte në parlament ditën e njëjtë. Po ç'është kjo pyetje? Ne po bëjmë procesin. Po absolutisht Partia Socialiste është parti demokratike. Edhe është krejt normale që do të ndiqet procedura parlamentare për heqjen e imunitetit, siç e ka kërkuar SPAK. Kështu që duhet prisni ata që janë në mbledhjen. Se po e vononi? Nuk jam antar e komisionit, kështu që duhet pyesë të kënë nga komisioni. Do votoj çdo gjë që vjen në parlament, patjetër. Keni komunikuar me të? Jo, jo, jo. Që të entën e kaluar që ishim seancë. Se vla çka harbe me të? Po unë nuk po kuptoj pse jeni shqetësuar ju. Ne të gjithë akuzuar jemi. Çështja e dënimit është histori tjetër. Djalë shumë i mirë, kemi komunikuar, e shok shumë i mirë. Për të tjera drejtësi. Dhe ditët e fundit. Gjithmonë përballë drejtësisë ne jemi të gjithë pa imunitet. Megjithatë, nga opozita janë të sigurt se pavarësisht vonesave e shtyrjeve në Këshillin e Mandateve, imunitetit dhe tregullores, Ahmetaj nuk i shpëton dot drejtësisë. Nuk besoj që mund t'ia dal, nëse realisht ai ka janë konstatuar shkelje nga ana e prokurisë. Uroj jo, po s'ka gjë që mbro. Prish-ministrin e drejtësisë Ylli Manjani, largimi Ahmetaj nga Shqipëria në një kohë kur duhet arrestohet, mund të jetë një marrëveshje e tij me Ramën, si skenar për të penguar hetime dhe mbrojtur njëri tjetrin. Të gjitha shenjat ashtu çojnë që të mendojnë që është një skenar i stisur për eksakt për ta çu lojën në win-win, për të mos lejuar thellimin e mëtejshëm të hetimeve dhe për të mbyllur gojën atij personazhi i cili thash në emocione sivër mund të thotë shumë gjëra që të pakëndshme. Pas ditën e së martës në Këshillin e Mandateve u zbulua se Arben Ahmetaj me petkun e deputetit, ende pa ju hequr imuniteti, është larguar nga Shqipëria, nga Greqia me të gjitha gjasat për në Kanada ose në një vend tjetër të Bashkimit Evropian, ndërkohë që SPAK ka firmosur kërkesën që prej datës shtatkorrik.